Një makinë bombe, cila ka pasur në shënjestër një automjet të ambasadës turke në Kabul, ka shpërthyer mëngjesin e sotëm. Shpërthimi ka ndodhur jashtë portës së misionit iranian. Ambasadat e Turqisë dhe Iranit janë ngjitur në qendër të Kabulit. Zëvendës ministri i brendshëm afgan ka thënë se shënjestër e sulmit ka qenë makina e ambasadës turke. Një person është plagosur dhe shoferi ndoshta është vrar, ka thënë ai. Ky është sulmi i parë në një cak turk në kryeqytetin e Afganistanit.